Simon, të përshëndes, një peticion nga të burgosurit e burgut të Reçit. Sa persona e kanë firmosur këtë peticion, të cilët kërkojnë votimin e amnistis penale? Dhe më konkretisht, thirrjen e kanë për opozitën. Janë rreth 200 të burgosur, cilët kanë nënshkruar një peticion, cilin ja kanë dorëzuar dhomës avokatis dhe kryetarit të kësaj dhomë avokatia të Shkodrës Anton Kosteri, në cilësinë e përfaqësuesit të tyre, që ky peticion të dërgohet përfaqësuesve të opozitës në lidhje me amnistin, për votimin e ligjit të amnistis për të burgosur, si një akt human si pas tyre, që duhet të parafit. Ata i kanë rreshtuar të gjitha kërkesat e tyre në lidhje me këtë lloj peticioni, ku parashikohen personat cilët kanë, pra si që është edhe ligji për amnistinin, cili pritet të votohet, por kërkesa shkon direkt për përfaqësuesit e opozitës, të cilët deri tani nuk kanë marrë pjesë në seancat i ditë, tashmë edhe mënyrën se si po zhvillohen seancat plenare në parlament dhe votimet, ku të kërkohen 84 vota dhe kërkohen pjesëmarrja edhe përfaqësuesve të opozitës për të kaluar këtë ligj. Dhe kjo ka qenë kërkesa direkte e tyre, direkt ndaj përfaqësuesve të opozitës, të cilët janë tashmë në një kanë zgjedhur një mënyrë tjetër të bërit opozit në parlament, ndërkohë që ligji për amnistin është një interesi direkt për këta persona të akuzuar, të cilët kanë derin 2 vite për të liruar nga burku për veprat e ndryshme penale. Në peticion nuk saksohet se cilat janë veprat penale të nënshkruesve të këti peticioni, por që peticioni i drejtohet përmes avokatit Anton Kosteri për përfaqësuesve të opozitës. Dhe ti e ke marrë intervistë pikërisht Anton Kosteri, në cilin intervistën të cilin do ta ndjekim në këto momente. Rreth 200 të dënuar të institucionit të vuajtjes së dënimit në resht malësisë madhe, janë drejtuar deputetëve të opozitës me një peticion të firmosur nga ana tyre në këtë institucion me një kërkesë për votimin sa më parë të ligjit për amnistin, i cili, pra të projekt ligjit, i cili është propozuar nga qeveria dhe konkretisht nga Ministri i Drejtësisë. Si një zë dhe përfaqësues i këtyre dënuarve, të cilët më kanë kërkuar që të parashtroj për para medjave në pamundësi që ata vetë ta parashtrojnë fizikisht, më kanë kërkuar që t'ja parashtroj deputetëve të Kuvendit të Shqipërisë këtë kërkesë dhe këtë peticion që në shenjë humanizmi, që është një ndjenja më lartë njerëzore që ekziston, të lën pas çdo lloj ndasie që mund të kenë me deputetet e tjera apo me kahet e tjera politike dhe të shkojnë të votojnë këtë ligj në Kuvendin e Shqipërisë. I kërkojmë këtyre të tregojnë të përgjegjshëm dhe të votojnë të ligj. Prandaj kjo është peticioni të cilin ne si zyra avokatie dhe dhomë avokatie do e dërgojmë në Kuvendin e Shqipërisë, ku do i kërkojmë deputetëve të opozitës edhe formalisht edhe ligjërisht që ta votojnë një ligj të tillë. Në peticion nuk është e përcaktuar dhojë dhe vepra penale për cilët janë dënuar, por të dënuarit i kërkojnë deputetëve të opozitës që ta amendojnë që dënimi i zbritur, pra për të gjithë dënuarit të jetë minimalisht 2 vite, po ashtu që mos ketë ndasi në lidhje me datën se kur dhe të merët parasysh ullja e dënimit. Por ne i kërkojmë atyre që ta amendojnë 2 rrethana konkrete. Një, që i ullën se cili të dënuar 2 vite dhe i dënuar të konsiderohet personi i cili vendimit pra i dënimit ka marrë formbrerë deri ditën e hyrjes të fuqitë e ligjit për amnistin. Simon, këtë peticion e kanë firmosur edhe ata të burgosur të cilët për shkak të veprave që kanë kryer janë të sigurt që nuk e përfitojnë amnistin? Nuk e kemi të qartë se cilët janë kategoritë, por që siç duket solidariteti brenda të burgosurve është më i madh. Dikush edhe mund të jetë i dënuar për jetë, por që dëshiron që shoku i tij të kthehet pranë familjes sepse e ka, themi kështu, e përfiton sipas ligjit të amnistisë dhe nuk besoj se janë të 200 firmtarët e këtij peticioni që përfitojnë nga ligji i amnistisë, por që pjesa më e madhe e tyre besoj që janë. Ndërkohë që solidariteti nuk mungon, sidomos të paktën ndaj burgosurve. Kështu kam dëgjuar, sepse nuk e kam provuar ndonjëherë.
me mos provo fshkur. Simon Shkreli, të falenderoj për këtë raportim të drejtë për drejtë.